Temperaturat e larta ka nisur të bëhen sfiduese, por jo për vullnetarët e katër putragëve të vegjël, të cilët kujdesen edhe në këto ditë të nxehta për ta në strezën publike, duke i ushqyer, pastruar ambientin si dhe duke kaluar kohë pranë tyre, e bëjnë këtë plot dëshirë dhe nuk kërkojnë të quhen sakrificë. Secili nga ne mund të heqë pak prej kohës lirë, prej asaj ditës që tonë kemi atë kohësh me pushim. Ndodhem sepse kam dëshpijë të pa kufish me përkofshë. I du me shpirë, kam një dëshni të molle për ta, është i të janë në vetëmja që një që t'japin dhërën dëshni pa interes. Rreth 180 kafshë ndacake janë të vendosura në dy strezat publike, kujdesin ndaj tyre nevojitet gjatë gjithë vitit. Të gjitha sezonet e vitit ne jena këtu për të shërbyer qenve, në mënyrë që të mos i mungojnë asgjë si nga ana mjekësore, ushqimi, sigurohena që kanë hunger mirë, sepse përndryshe do fillojnë problemet edhe smundjet, por nevojitet pak më tepër kujdes kisha më thonë, më shumë vëmendje më tepër përfshirje. Kafshët janë një mbështetje emocionale shumë e rëndësishme për njeriu. Në shumë studime të kryera kanë treguar se ndihmojnë njerëzit të menaxhojnë problemet e tyre të shëndetit mendor. Të drejtat e kafshëve janë një çështje po aq e rëndësishme sa dhe të drejtat e njerëzit.